Dhe pas kuzhinës dhe traditës shqiptare, jemi rikthyer në studio për t'ju prezantuar tashmë me disa produkte të tjera të linjës fantastike Germaine de Cappuccini dhe sot jemi fokusuar tek linja diellore. Do t'ju prezantoj me këto produkte sepse Germaine de Cappuccini zgjeron linjën e tij të mbrojtjes ndaj diellit Golden Carese. Kujdesin e artë me trajtimet antimosh, ultra mbrojtëse për të luftuar efektet e dëmshme të diellit. E krijuar për llojin e lëkurës më të kërkuar që ka më shumë nevojë për mbrojtje kundër pikave të zeza, njollave të errta dhe shenjave të ndjeshmërisë. Fytyra, emulsion i avancuar antimosh kundra diellit SPF 50, nivel mbrojtës për përdorim ditor 365 ditë në vit. Fytyra dhe trupi, emulsion i lëngshëm qetësues me mbrojtje të lartë, SPF 50 plus lëkur delikate, një emulsion me cilësi të mirë që siguron reagimin më të prekshëm, të ndjeshëm ose për lëkur të ndjeshme me mbrojtjen e përforcuar ndaj diellit, parandalon skuqjen dhe irritimin. Nxirja pa diell, një inovacion total në kozmetikën e verës, nxirjes që ka përcen disa avantazhe te këtij lloj produkti, siguron një nxirje progresive duke lënë një rezatim për të patur zili dhe tonifikim uniform të artë. Fytyra dhe trupi, nxirja e mrekullueshme nga dielli, përfuçues i nxirjes së diellit i optimizuar dhe rigjenerues. Trupi, mbrojtja hidrodinamike e trupit pas diellit, balsam thellësisht hidratues që ushqen, riparon dhe mbron, një formulë ekskluzive që mbron lëkurën ndaj efekteve të dëmshme të rrezeve UV. Vazhdimisht për 24 orë fal përbërësit të sistemit dinamik ultraviolet. Trajtimet për në shtëpi, pamje të shëndetshme, tualeti përfundimtar ngjyrë bronzi, fondatin tualeti ngjyrë bronzi me efektin e pamjes së mrekullueshme, një vel nxirës që zbukuron dhe rigjalloron lëkurën duke e pajisur atë me një pamje të shëndetshme dhe të freskët. Krem dielli antimosh me mbrojtje universale SPF 50, SPF 30, SPF 15. Trajtime që sigurojnë mbrojtjen antimosh universal për fytyrën dhe dekolten gjatë ekspozimit në diell. Formula e tyre i siguron lëkurës hidratim të thellë. Emulsion i lëngshëm me mbrojtje antimosh universale SPF 50, SPF 30, SPF 15. Formula avancuar revolucionare me shumë mbrojtje ndaj diellit që kombinon mbrojtjen maksimale me përbërjen më të lëngshme. Krem ushqyes me mbrojtje antimosh universale SPF 20, lëkurë pjekur, mbrojtje, ushqim dhe hidratim, vepron kundër moshës, shmang shfaqjen e njollave të errta dhe parandalon djegjen e shkaktuar nga dielli. Aktivizuesi i nxirjes për 48 orë, SPF 2, përgatit lëkurën për ekspozim në diell, duke forcuar mbrojtjen e saj, përshpejton nxirjen dhe mbron lëkurën, ka nivel të ulët të mbrojtjes, i përshtatshëm për lëkurë pothuajse të nxirë ose lëkurë që nuk është shumë e ndjeshme ndaj diellit. Do flasim tani për produktet e trupit, vaj i diellit për aktivizimin dhe sublimimin e nxirjes së lëkurës, vaj për lëryerje për lëkurë të thatë, spray mbrojtës i vajit të thatë që intensifikon dhe zgjat nxirjen si dhe sublimon lëkurën me një shtres shkëlqimi. Spray dielli me mbrojtje universale antimosh, SPF 30, SPF 20, pa vaj. Emulsion pa vaj me mbrojtje të mesme dhe të lartë, të cilat përthiten me shpejtësi dhe lehtësi. Ato mbrojnë edhe lëkurën e trupit, edhe të flokëve, ideale për meshkuj edhe fëmijë. Spray sporti me mbrojtje antimosh universale SPF 15, rezistent ndaj ujit, mbrojtës i veçantë për njerëz të cilët praktikojnë sporte në natyrë. Përbërja e tij është rezistent ndaj ujit, thahet shpejt dhe jo ngjites, ofron siguri, rehati dhe hidratim. Dhe produkti i fundit është spray diellor me mbrojtje universale SPF 10, emulsion rifreskues që përthitet shpejt. Aplikatori i tij i ri dhe i rehatshëm siguron një trajtim të shpejtë dhe uniform, ideal për meshkujt dhe për sporte që praktikohen jashtë në natyrë, siç mund të jetë golfi, lëndrimi, ski, pse jo edhe ecje apo vrapi lehtë në natyrë. Këto ishin vetëm disa prej produkteve të linjës së diellit të Germaine de Cappuccini që ne kishim përzgjedhur për t'ua prezantuar sot. Do të kemi produkte të tjera më të detajuara sigurisht dhe në ditët në vazhdim. Ne shkojmë në një hapësirë publicitare dhe kthehemi në studio për t'ju prezantuar me të ftuarin e radhës.